Zyrtarët në veri përëndim të Pakistanit kanë bërë të ditur se shirët e furishëm kanë vrarë së paku 37 persona. Stuhit kanë shkatruar ndërtesa si dhe kanë quar në ndërprerjet energjisë elektrike. Gjendje emergjente është palur në të gjitha spitalet lokale të provincës Kyber Pakhutungva, ku Peshawari është kryeqytet. Fluturimet në aeroportin e Peshawarit janë pezulluar. Ushtria e Pakistanit ka thënë se ka dërguar trupa në zonë për të ndihmuar në operacionet e shpëtimit.